kisha e Virumit në afërsi të Kopenhagës, do të mbahet mend nga historia e artit muzikor shqiptar, si vendi ku janë xhiruar në dhjetor të vitit 2021 mbi 50 këngë, të cilat përbëhen nga një kombinim i shkëlqyeshëm i muzikës klasike dhe këngës popullore shqiptare, të aranzhuara gjatë viteve të 30-ta të shekullit të kaluar nga pianistja e parë shqiptare Lola Gjoka. Mbështetës të këtij projekti voluminos dhe artistik me vlera kombëtare janë bashkëadhetarja e jon me vendbanim në Danimark, Feride Istogu Gillesberg, dhe bashorti i saj danez, Tom Gillesberg. Për të realizuar ky projekt, i cili do të rezultoj me një album që do të përbëhet nga 2CD, janë angazhuar edhe maestro Gianni Cicco, soprano Mariana Leka, pianistja me vendbanim në Zvicër Ermira Lefort, pianistja Rudina Cicco, soprano Erinda Agolli, tenor Gerald Muria, tenor Antonio Zefi, si dhe soprano Feride Istogo Gillesberg dve tenori danes Stifo Anasen. Ky tenor danes ka dhënë një mund të jashtëzakonshëm në realizimin e këtij projekti. Për shkak të restriksioneve me virusin korona, ky projekt u finalizua me një koncert të vogël, por me paraqitje dinjitoze të artistëve dhe pianistëve shqiptar dhe danezit Stifo Anasen. Fillimisht, të pranishmëve i u drejtua iniciatorja këtij projekti, Feride Istogu Gillesberg. Kjo nuk është një koncert, po është vetëm një përfundim e një maratonit që ne kemi posë këtu në këtë kish për 4 ditë me një delegacion këngëtar nga Shqipëria për gjithin e Gianni Cicco, dirigentin shqiptar, dhe e kemi posë një maraton ku i kemi qizu të gjithë këngët të Lola Gjoka Aleksi. Lola Gjoka Aleksi ka qenë shqiptare, pianiste e parë shqiptare, cila i ka ndëgju këngët shqiptare, po ka lindë në 1910, ka vdek 1985, dhe Lola Gjoka atëherë bashkë me tjetër, me Tefta Dashko dhe tjetër, i kam lirë këngët shqiptare. Dhe tani kanë thonë, qka është muzika autentika, dhe i ka shkru pianon, i ka aranxhu pianon për këto kongë. Këto kongë nuk janë registru kur, është një thesar për gjithë shqiptartë, edhe një thesar për shqiptar, por edhe për botën, se të gjithë këngët, se cila është si një rus, se cila është ndryshme, janë të bukra, dhe na jemi të gëzushëm për një japë të dukat, se i kemi një kultur, apo i kemi shjekë nga toka, për japëm popët shqiptar, në mënyrë të dytë CD, se maratoni ka qenë me nëqizu të gjitha 50 këngë, e të gjitha të janë nëqizu tani, tani pijatë në koncertin si për fundim. Unë kam shumë qef me thonë pandit shumë, kishës, ja, Virum Pjeve, se i kanë hapur dyrt për kitë, për nëqizimet, kam qef me thonë pandit Stifo Anasen, tenori danes, njofur, se kë më kanë dhimu për me bo këtë të mundshme. Po kam qef i fangë dhimu Knut Rasmussen, se organisti nga Kisha, se dhe edhe në kohën, ku më bas ndryshimet me korona, më bas bëndjes, edhe në kërë kanë anëru koncertin, e kanë anëru edhe në gjëzimet, po kërë më nga kap shtu, se a i ka thonë, e mbanitone. Po, njerët janë qëtësu dhe kina mi majtë këto. Shumë fandej të gjithë, edhe kam qëfë mi fajnë në dru djallit e Stifo Rasmussen, Stifo Anasen, askë cili në kanë dhe mu dhe Heidrun Bea, për me bo inqëzimet të mundshme. Dhe mi falemderim shumë të malë për Gianni Cicco, se
para në gjithë viti, kure e kisha këtë ide për këtë këngët, kure mora libri në parë, kure shikova këtë këngë, me dhoa, hej, kjo është në sasarë, një, unë nuk e njofë këngët, po shumica e shëpot nuk e njofë, se nuk janë në qëzuhë, nuk përbora. Dhe kure fola me gjanën, a i për këtë ide me bonë në disë, në CD. A i ka thonë kjo është ide, më rekonushme, dhe më kanë dhe mu bashkë me bashkëshotën, Ludina Ciko, në të mbu këmëtarë, nga Shqipëria, cëla e kire këto në listë, këmëtarë të më rekonushme, dhe Mariana Leka është njën nga tynë, dhe këta e kanë këndu shëvicën e kongëve, e kanë ja pjesën e tynë për këtë inëgjëzime, për këtë ndodhje historike. Dhe për kam shumë qëfë mi hapë këtë koncert tani me artistët nga Shqipëria. Kënga e parë që u interpretua në këtë koncert titullohet Kroi i fshatit ton, një këngë korçare që fletë për natyrën e bukur shqiptare, si dhe për vajzat e bukura shqiptare. Me këtë këngë u paraqit për para të pranishmëve Mariana Leka, soliste e parë në Teatrin e Operas dhe Baletit në Tiran, ndërsa tani pedagoge e kantos në Universitetin e Arteve. Ishte një kënaqësi e veçantë që të merja pjesë të gjithë këtë aktivitet, që ka filluar ndoshta që në Tiranë kur kam kënduar në një koncert ku këndova hymnin e Danimarkës, pastaj ishte edhe ideja e zonjës Feride për të realizuar këtë CD me këngët shqiptare të përpunuara për piano nga Lola Gjoka, që në fakt janë një pasuri e vërtet për ne. Thank you.
Pas kësaj këngë korçare, radhën e kishte një këngë shkodrane. Unë jam Antonio Zevi, vim nga Tirana, jam këngëtar në teatrin e operës dhe baletit, bariton. Unë sonte për ju do këndoj këngën Molle Kuçe Top Sheqer, një këngë shumë e bukur shkodrane. Sepse pa këngë u interpretua në këtë koncert, nuk mungoi edhe një këngë elbasanase. Unë jam Erinda Agolli, jam shumë e lumtur që jam pjesë e këtij koncerti përmbylljes të këtij projekti kaq të bukur. Sonte do të këndoj Dola në Pengjere, është një këngë qytetare elbasanase. Thank you.
Fundit, po ashtu do tjetë me motive nga Korça. Quhem Gerard Muria, tenor, vim nga Tirana dhe në këtë koncert do prezantohem me këngën, një këngë korçare mjaft e dashur për publikun shqiptar, quhet kënga Asamano Syrizi. Për ne është një nder mjaft i madh sepse është hera parë që vim në Danimarkë dhe shpresoj që Danimarka të jetë një augur i mirë edhe për koncertet e ardhshme, kudo që ka shqiptar dhe ju presim në gjithë koncertet. Gonna get you.
Album, me disa këngë dhe duete, do tjetë pjesëmarrëse edhe soprano Feride Istogu Gillesberg. Feridja bashkë me tenorin danez Sti Fo Anasen do të interpretojnë këngën e gjuhën shqipe Moje Mira që shkon me dhenë. Unë i këmë personalisht i këmë këndu 7 këngë dhe 2 nga këtu këngët janë dueta, Moje Mira që shkon me dhenë, cëllën e këmë këndu me sti, dhe kënga e që kërkon Moje Mira i plak, cëllën e kemi këndu si duet. Për tenorin danez Sti Fo Anasen, të këndosh në gjuhën shqipe, nuk ishte edhe aqë vështirë. Nuk ishte aqë vështirë si që mendova unë. Tingujt në gjuhën shqipe nuk janë të panjohur për tingujt danez. Dua të them si janë afër, por janë të vendosur çuditshmërisht bashk, si për shembull ndaç, më fal dhe të ngjajshme. Këto nuk i gjen në këngët daneze. Tingujt i kemi, por rënditja për ne danezët ishte pak e çuditshme. Mm.
Gjatë gjirimeve, si dhe në këtë koncert, kanë shkëlqyer dy pianistet virtuoze, Rudina Ciko dhe Ermira Lefort. Përshëndetje, televizioni Zëri Kosovës, këtu në Danimark, në Kopenhagen. Unë jam shumë nderuar që marë pjesë në i projekt mjaftë të rëndësishëm, si që është incizimi i këngëve të pianistës shumë të hershme dhe ikonës së pianizmit shqiptar Lola Gjoka, e cila ka mbledhur këto këngë qytetare, popullore, të kënduara në shtëpitë shqiptare të qyteteve të ndryshme të gjithë anë mbarë Shqipërisë. Dhe bëm një punë, besoj, mjaftë të rëndësishme, shumë impenjative. Falenderoj këtu edhe zonjën Feride Gilsberg, e cila ishte ideatorja e këtij projekti, dhe së bashku me këngëtarët e tjerë bëm këtë punë dhe këtë përmbledhje që mund të, jo mund të quhet, por është vepra integrale e këngëve të mbledhura nga Lola Gjoka. Unë jam Rudina Ciko, pianiste, dhe patanderin që të bashkëpunoj me artistë mrekullueshëm të lirizmit shqiptar, siç është edhe kolegja ime Mariana Leka, apo edhe të tjerët, Erinda Golli, Antonio Zefi dhe Gerard Mullaj. Ju përshëndes për vëmendjen tuaj si media që keni ardhur edhe në këtë koncert këtu në Danimark. Unë jam Ermira Zyrak Lefort, pianiste, artiste, jetoj në Zvicër. Me këtë program kam një lidhje të veçantë, sepse kur jemi takuar me Feride për një tjetër projekt për publikun danez këtu në Kopenhagë, unë i kam propozuar arjet e para të përpunuara nga Lola Gjoka. Është e vërtet që këto janë perlat shqiptare, dhe më shumë se sa një koncert, më shumë se sa vlera një CD-je, është një thesar që pori zgjohet. Njërzit dhe kulturat e tjera të jashme, thesaret i mbrojnë në muzeume. Ne kemi të gjava, ne kemi që të bimojnë, ne kemi thesaret që këndojnë. Atëherë, me shumë kënaqësi, ju bashkangjita të gjithë artistëve të tjerë që morën pjesë për regjistrimin e këtyre këngëve, sepse trashëgimia plus vlerës së këtij materiali muzikor, trashëgimia për brezat e ardhshëm është shumë e rëndësishme. Duhet të evoluojmë edhe në mërgatë për dhe me spektatorin a dashës shqiptar, sigurisht në rrimën të reja, por nuk duhet të harrojmë vizimin, inspirimin e traditës, dhe aq më tepër kur kjo traditë është sjellur në mënyrë operistike, në mënyrë të kultivuar, që është krenari për artistët shqiptar, për publikun shqiptar, por edhe për spektatorin e huaj. Shumë të huaj janë manitur, si që është dhe rasti i profesorit Steve, i cili ju bashkangjit që këndoj dhe ai në gjuhën shqipe. Atëherë, nuk ka më mirë se sa të përqojmë vlerat tona, identitetin tonë, edhe në bashkëpunim me të huaj. Nuk ka kulturë, ka paqe, nuk ka nevoj që të bëjmë sloganet të mdaja kundër luftës, të bëjmë kulturë, të bëjmë kulturë të gjithë së bashku, në bashku me kulturat e tjera, të shtetet dhe ku jetojmë, edhe paqja është garantuar. Por si lindi ideja për realizimin e këtij projekti? Në detaje, do të na njoftoj vet iniciatorja e projektit, Feride Istogu Gilesberg. Po, nëse unë e japa një koncertin në Shqipëni, dhe mas koncertet kur u kthema në Danimark, mendova, po pse nuk janë të njohur këtë këngë, dhe unë e porta libër me të gjitha këngët, shkova në shtëpi, e mësova pak a shumë në piano, pak, e tani mendova, po këtu duhet me konë të njohur. Këtë këngë janë aqë të bukra, shqiptorë të kënë njohur në Shqipëni.
nuk janë të njohur, nuk janë të incizuar, dhe tani unë fola me Gjall, Ciko, dhe me Rudinën, e ta i tregova, hej, unë e kam një ide, hajde incizojmë të gjithë këtë kongë dhe i butojmë në CD. Dhe ata nga fillimi kanë thonë, kjo është një ide e mrekullueshme, na të përkrahëm, ku mundëm na. E ashtu filloj, qëtu kërkesa, kush ku qef me konë pjesë e këti projekti, të gjitha djallë në bondetare, të gjitha djallë nga mënyra me sportu bukurin një arë, një arën dhe kulturës tonë, i po të njofur, për vendin tonë, por e për shtetët të ndryshme. So, e dhe ideja nga ky proces, se muzika klasike është qka që da duhet me konë pjesë e kulturës. Se ma pa muzikë serioze që shësëm na, një popë nuk zhvillohet. Dhe të shira e fundit të Lola Gjokës, që shumë ka të regu edhe Juki, një vajza e saj, se da nuk kam mujtë me arë kësi hovës nga koronë, dhe të gjitha të jenë konë të organizuar, se edhe aja vjenë, po nuk mujtë nga korona, se gledat i kanë pasë. Dhe të shira e Lola Gjokës të fundit ka qëndë, këtë konë duhet nuk konë të njofurë. Vajza i ka publiku notat dhe na incizimet. Unë e këndoj vetë dhe në përditën të kushtetutës të Danëmorkës e mojta një koncert që da u organizu në Tiran nga konzuli për Parim Kalu në Tiran. Na e kënduam një koncert me kongë danese nga Peter Heise, këngët Sirenës, janë 5 këngë, dhe e kënduam të këngë të Lola Gjokës. Dhe për mu kanë qenë dhe kongët se të une nuk i kom këndu për pora dhe e more një liber nga Rurina Ciku me të gjithë këngët dhe Lola Gjokës. Lola Gjoka është shqiptarja e parë që da ka studiu pianon. Prindë saj ka qenë imigrantë në Sevastopol, në Krim, dhe kur filloj revolucionin në Rusi, ata jenë kësu në Shqipni. Jenë kësu në një vend që da ka qenë endë një shtetë shumë i ri, se një në kësë 1920, në qëtë kohë pavarësia nuk ka qenë të vjetër. Dhe krejtë që janë janë në Balkana për në vendin tonë, gjithë ka qenë endë shumë rëmbulluar, ekonomisht e likësht, kulturel, katastrofë, se Turqia, apo të Osmanske Rija, e ka shkatru kulturën tonë dhe të rojat. Edhe Lola Gjoka nga artistët që da ka qenë, erdhe me mendimin me për kulturë ku është. Se aja e ka përfundu konservatorin e Sevastopol, vetëm një vit i ka metë, por e ka morë dignitetin e një kulture me muzikë klasike. E vendose, unë kam me kryu një qka këtu, ku e bashkoj muzikën klasike me muzikën tradicionale. Dhe ka morë një cërgjimin, ka thonë, okej, që shja bojmë. Dhe në qatë kohë, kanë orë të sa njës, si për shemë babaj i Gjanit, Gjanu Siko, dhe Tefta Tashko, apo Mariana Kraja, Maria Kraja, dhe tjetër. Ata jenë bashku në korqë, dhe kanë fillu më jepë koncerte klasike. Dhe kërkesa për, po pëse nuk po kemi muzikë shqiptarë? Muzikë shqiptarë që da mune për këndu si si një opera, po si këngë, si një Shubat, në këngë të Bukra, në këngë të Shubertit, apo Beethoven. Dhe ata të në prandaj, ata ja kanë fillu me mjëllë, me morë këngët nga anën banë nga Shqipënia, me ndëgju, se nuk jenë kaonë të shkruar. Të tef të tashku, ndëgjoj kaonë të në erdhë, vike të Lola Gjoka e thejke, shiko, pretë, unë që të piano dhe ndëgjo. E ta një aja e lujke në piano dhe i shkrujke notat të kësaj kangët që dhe kanë ndëgju tefta tashku. E ta shtu i kanë shkru njerë kangët, notat të këngëve, e ta një Lola ka thonë, pa, na duhet një post një aranjment, apo, duhet një post një pjesë për pianon. Se të më nërë është vetëm i këndurit që ka të të ke nevoj për akompanimant, gjithsojnë, për pianon, dhe tani filloj me punu nga mënyra me shkru akompanimant, por gjithmonë nga mendimi autentike. Ideat, rytmat, melodijat, po e ka japë, që thëmë pjesën e saj, si artiste.
Udhëheqës artistik i gjithë këtij projekti me shumë vlera është maestro Gianni Cicco, i cili për mbarvajtjen e këtij projekti thot: "Në një projekt artistik të veçantë siç është ky dhe që është një aleancë midis artistash, në them, nuk është diçka organizuar në mbi bazën, si thosh, organizmave që ekzistojnë në shoqërinë tonë, por është një takim disi i rastësishëm i drejtoreshës, të themi, ekzekutive të projekti, që është këngëtare Feride Gilsberg, e cila një përvjetor të Danimarkës u ndodhe ftuar nga konsullin derit i Danimarkës në Shqipëri, që është avokati për Parim Kalo, dhe në atë koncert ku ekzekutua edhe një pjesë përveç pjesës daneze që ekzekutoja, edhe një pjesë nga albumi i Lola Gjokës, kënduar nga këngëtare e shquar Mariana Leka, shoqëruar nga Rudina Cicco në të dy rastet. Sigurisht, bisedat gjithmonë pas një eventi janë të gëzueshme, janë me plot ide, po asnjëri nuk e mendonte se vërtet ne do ta realizonim atë dëshirë që shprehëm bashkërisht. Zoja Feride u mahnit nga mundësia që këngët shqiptare të viteve 30, një kohë kur sa ishte bërë pamarsia e Shqipërisë në 12-ën, janë të një kultivimi artistik të tillë, dhe që pianistja që i ka luajtur së pari këto këngë, Lola Gjoka, një figurë e njohur e rilindjes e më pas e zhvillimeve muzikore në Shqipëri deri në fund të jetës së saj, do të mund të kishte lënë dhe dorëshkrimin e tyre. Ne e dinim këtë fakt se albumin e kemi pasur dhe madje është botuar dhe me patronatin e Teatrit të Operës, ku kam bërë një rekomandim për vlerën e këtij albumi. Kështu nisi kjo një dëshirë në verë në një pauzë të pandemisë për më tepër. U ndam dhe se cili filloj të mendoj për këtë gjë, pavarësisht situata që vinin si agravoheshin, çfarë dëgjohesh, por ne punonim si kur ishim të sigur se do të realizojmë. Të them të drejtën, është vërtet ajo Künstler ishe kunst, Künstler ishe vunst, në më thënë dëshira e artistit, e artit, e cila nuk më poshtet asnjëherë. Dhe kështu, e-mail pas e-maili, telefon pas telefonate, se cili zgjidhi detyrat e vetë. Detyrat artistike ishin të vështira, sepse duheshin këngët të konceptoheshin për artistë të tjerë, jo për artistat e famshëm të atyre viteve, Tefta Tashko, Marie Kraja, Krista Qentroniu, i matë që është këngëtari par lirik në historinë e Shqipërisë, Mjal Cicco, bariton, i cili në vitin 24, spari ka këndu dy këngë që ishin dhe sot në repertor, në Panairin e Madh të Milanos, në 24, me këngët popullore të gjithë botës. Dhe aty ai ka fituar çmimin e parë për këngën Asaman ose Rizi dhe për këngën Qelni ju moj lune. Pastaj janë kënduar nga gjithë të tjerë dhe erdhi deri këtu sa të kemi një buket këngësh të cilat në numër janë të mbaja. Të mendoni albumet tematike të kompozitorëve të famshëm, Gjerman, Schubert, Schumann, një tjetër, përbëjnë gjësej 20 e ca këngë si pas asaj teme, ata kanë shkrytur shumë albume, po një, kurse kjo albumi Lore Gjokës ka 52 këngë, janë shumë. Janë këngë të krijuara në vitet 30, para viteve 20, të mbledhura punë e madhe për të krijuar repertorin vokal shqiptar nga artistet vetë. Lola Gjoka tregon në parathënien e librit dhe një libër që është botuar tjetër për jetën e saj, se si këngëtarët i sillnin, si përpunonin dhe i mësonin, i këndonin në radio, i këndonin gjithandej. Ishte rruga për të afruar artin e vërtet, si i themin e klasik, me shtresat e popullit, të cilve i mungonin shfaqet, i mungonin teatrat, i mungonin shumë gjëra, po dëshire shqiptare kishte. Donte të paraqitesh gjithmonë njëri i kulturuar, të avente bukur kapelen, të ishte i veshur elegant,
dhe kjo pavarësisht në kushtet të cilat ishte vendhyni sapo dal nga pushtimi I gjatë I Shqipërisë. Kështu që këto këngë ecën shumë përpara dhe krijuan një shtresë të tërë të publikut që I kanë ndjekur këto këngë në koncertet e atyre viteve. Para shërimit në përmjet radios dhe mbas shërimit në institucionet e ndryshme ku këta artistu bënde protagonist. Këngëtarët më të mirë shqiptarë kanë dalë nga këto duar, nga ky zëj, këtyre mësuesve që I kanë ushtruar. Po gjithashtu që faqet më të bukura me ngritjen e institucionet, filharmonisë shtetit, teatrit, të operas dhe baletit, akademisë arteve, janë po këto emra që përcillen në historinë. Kanë vjera të mëdhaja. Këta mund kishin hikur, emigracionin e kishin njohur, kishin qenë, kishin studiuar. 20 vjetë kishte e kënduar I matë në përskenat e Italisë e gjithë. Edhe në kulmin e luftës e dy se dushin u këthyve I vendosur në Shqipëri që dhe këtu të punojnë me mishë me shpirtë për ngritjen e institucioneve. I pandë të gjitha, këto ishte satisfakcion I madh për ata, sigurisht me vështirësi që paraqitë realiteti shqiptar dhe pasere. Kështu që duke realizuar këtë album me këtë dëshirë të madhe të miqve tanë të shtëpisë këtu, edhe tonin që punonim atje në një ambient që avokati përbalim Kalo, konsulli, ne mundësoj që të bënim provat me këta këngëtar të cilët për mua kanë kualitetet jashtëzakonshme. Ky është prezantimi I parë serios I tyre në një integrale të këngëve të viteve 30, gjë e madhe shumë. Në këtë moshë 20 ca vjeç sa janë këta një pjesë e mirë këtyre, është e vështirë të gjesh këngëtar që këndojnë integrale, komplet një album të një kompozitori, ose të një, ka që më shumë e komplikime që ka kënë nga shqiptare. Është e komplikuar nga në ritmike, nga në e vokalit, shqiptarit e pëlqenë notat e bukura, e pëlqenë gjitha gjërët, dhe kështu që këta këngëtar në nëzitën shumë për bomë. Kaluam edhe një pandemi në mes, që në shkutio pak dhe në tronditi për një periud gati një mujore. Në tronditi projektit, sa po mendonim se si do bëhet, por vullnet I madh edhe nga shëroj, edhe nga bërim më mirë se qishim, dhe ja ku jemi sot me këtë realizim shumë të madh të këti albumi, që unë jam I knaqur nga kualiteti I regjistrimit, se është tjetër të këndosh për mikrofonin, si të flasësh për mikrofonin, dhe është tjetër të këndosh për publikun, ku je I lirshëm të bërtasë sa të duash, të hidhe shtetit dhe mikrofon, ke gjisej një qeret 20 cm punë. Sigurisht, një ndime madhe në këtë projekt dhe çështja e autoritetit që është edhe pjesëmarrja e këngëtares së mrekullueshme shqiptare, yllit të operas shqiptare për 30 vjetet e fundit, Mariana Leka, zonës Mariana Leka, e cila në momentet që ishin dhe të vështirë atonet, ofrojnë ndimin e saj dhe punoj për t'i speguar këtyre këngëtarëve që saj kishin solfexuar, kishin mësuar notat e këtyre këngëve, edhe karakterin e tyre dhe problemet vokale, teknikës vokale që lindin me këta. Është vullneti këtyre artistëve, këtyre njerëzve të rinj të përkushtuar, nda një projekti I cili nuk ka vetëm vlera muzeale, themi, arkivore, jo, ka vlera aktuale. Do t'i një gje e bukur që qëllimet shumë të mira në ratë të partë të këtyre që e mundësuan këtë miqve tonë danez, edhe po ashtu edhe të vetë artistave për të bërë promotor të këse pune, për të quar këtë, sepse Shqipëria ka nevoj, ka nevoj dhe të ndjetë peshën e traditës. E reja, moderne, zhvillimi, situatat e kohës, janë shumë të rëndësishme. Integrimi përënda bashkë me këto, janë shumë të rëndësishme për të ardhme në Shqipërisë. Po shpirti njëzor ka nevoj për traditën, si që ka nevoj për atë kafën turke, që pi në mjes me gjyshen, me njerëzit e dashur, familjes e pasaj, hidhe dhe punë, po kështu ka nevoj dhe për muzikën e bazave kombëtare të saj. Kështu që ne jemi të lumtur që si shërbëtor të artit që jemi, mbritëm në këtë ditë ku me modesti të paraqesim dëshirat dhe gjithë vullnetin tonë të mirë.